Cred si e că, cred si e că, i të lasa, hem e bisera, o more, hem o bar, kanë që këso pustil pja ka ja dunjaja, na e sus javral tutar, rodan tute, ku aso manjet ave, se tu sam kret, se tu sam kret. Kret istoria të rja ka ja dunjaja, so vo an svako amende. O pengaveri Muhammed sallallahu alaihi wa alaihi wa sallam va qarda. Men arafa nefsahu faqad arafa rabbahu. Ko ako pinjano pko kuri pe, pinjarda pe gospodare. O Allah jelle shane hu, va qarada në Kurana. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma khallaka wal jin wal ins ila liya budun. Me svori sarden i gjinoren ta i sajen, sa nuk i bade e ti të qeren manjë.